Si jemi me përgatitjet për hapjen e Covid-3-shit? Aktualisht jemi pothuajse në përfundim të punimeve, qoftë pjesën ndërtimare, gjithashtu edhe pjesën e oksigjenit, gjithë linjat e oksigjenit janë pothuajse në përfundim. Tashmë u përfunduan dhe ato punimet cilat ende nuk ishin përfunduar. Pothuajse. Është e ditësh jemi. Po, shumë mirë. Stafet janë bërë gati, ndërkohë, profesor Gjata si shefi burime njerëzore. Mund të marrim dhe infermierët të përgatitur nga shërbimet e tjera. Patjetër. Ti çojmë në shërbim, të formohen aty, po që mund të marrin më rishtas. Është dhe kjo. Po, ta janë shumë të motivuar. Ashtu. Shumë mirë. Mirë, më vjen mirë që dëgjoj që jeni të motivuar edhe me dëshirë të plot për të ofruar shërbim në një ndër shërbimet më të vështira aktualisht, që është shërbimi infektiv, po dhe më pas do të jeni pjesë e spitalit Covid-3 në momentin që ne do të hapemi me rritjen e fluksit të pacientëve. Sigurisht që shpresojmë që mos kemi një rritje të fluksit pacientëve, por ajo çfarë duhet të bëjmë është që ne duhet përgatitemi për çdo rast. Kemi një strategji të detajuar në raport me situatën që presim, pra për situatën e vjeshtimrit, një strategji e cila ka disa komponenti kryesor janë burimet njerëzore. Ndaj jemi duke u përgatitur për të patur burimet njerëzore të nevojshme për strukturën e spitalit Covid-3, pra ish kirurgjit, dhe gjithashtu edhe spitalin Covid-4, që është në aksin Tiranë-Durrës, për të mundësuar që skuadrat e mjekëve dhe infermierëve të jenë të gatshëm që në momentin që do duhet pra të futemi në funksionalitet, atëherë neve të jemi gati me mjek dhe infermierë të trajnuar. Sigurisht pjesa e infermierëve tashmë ka filluar, që së utësi janë shtuar 50 punonjës të cilët tashmë janë rekrutuar dhe janë në rekrutime sipër. Kryesisht janë staf infermieror, që jeni ju edhe shokët e tjerë të cilët do t'ju bashkohen në vijim. Ju keni filluar tashmë praktikën dhe punën në shërbimin infektiv dhe sigurisht do të jeni ju që më pas do të keni përgjegjësinë për të ofruar shërbim në Covid-3, pasi do të keni marrë dhe trajnimin e nevojshëm dhe sigurisht do të kombinoheni edhe me stafe të tjera. Ne do të thrasim nga njerëzit që kemi në listë, të lista vullnetarëve që kanë qenë. Nga nga tjetër, do të utilizojmë të gjithë stazhierët që ata specializohen të vitit 2-3-4, kryesisht një infektiv, anestezi reanimacion, alergologjisë, mundit brendshme, ndoshta edhe specialitet e tjera, në mënyrë që të sigurojmë burimet njerëzore për këtë periudhë. Dhe nga nga tjetër, mendoj që pastaj të shohim se është e mundur që të transferojmë gjithashtu mjek me eksperiencë nga shërbime tjera në për këto shërbime Covid, përveç këtyre që tjerë, në mënyrë që të drejtojnë gjithë ndihmën edhe gjithë mbështetjen që do të jepet pacientëve. Do të kemi nevojë që patjetër në ekipin multidisiplinar të mjekëve që po krijojmë edhe që po ndërton profesor Gjata të ketë dhe profesionist të specialitetit të anestezi reanimacionit apo jo? Puna është që deri tani janë të angazhuar, shumica janë gjithë të angazhuar, sepse ka qenë një kërkesë shumë e madhe Covid-1. Është hapur Covid-2, ai ka specialistë vetë janë të angazhuar. Bashkëpunimi i shërbimit infektiv me reanimacionin është jo shumë i mirë, po i shkëlqyer dhe ne jemi një ekip i madh që punojnë në grup për smurët që shërohen dhe për smurët që për fat keq që mbërën jetë. Pra, jemi bashkë në ditë të mira, në ditë jo të mira dhe pam një shumë organizime të mirë që është bërë me shefin e shërbimit të reanimacionit, me gjithë ekipin bashkë. Ne jemi duke punuar fort të gjithë së bashku për strategjinë e detajuar të vjeshtimrit, për të parapërgatitur për çdo situatë në bazë të projeksioneve që ekspertët tanë të Institutit Shëndetit Publik kanë hartuar dhe që na drejtojnë ne drejt planeve të veprimit dhe veprimeve konkrete që duhet ndërmarrim në mënyrë që ne të mundemi të përballojmë sigurisht brenda kapaciteteve tona situata. E them brenda kapaciteteve tona sepse besoj që është shumë e rëndësishme që të vijojmë ndërgjegjësimin e publikut
për të minimizuar riskjet e mëdha, pra për të ulur prekjet dhe infeksionet në popullat, sepse sa më pak të infektuar, aq më pak njerëz do të jenë në spitale dhe aq më komod do të jetë sistemi ynë shëndetësor për të administruar pacientët të cilët vinë në shërbimet tona. Dhe plani i detajuar, strategjia i detajuar që ne jemi duke punuar për periudhën e vazhdimit, parashikon disa komponent të rëndësishëm dhe fuqizimin e tyre, duke filluar nga testimi, duke vijuar nga kapacitetet spitalore, duke vazhduar tek teknologjia e informacionit dhe tek burimet njerëzore, të cilat janë aseti ynë më i çmuar dhe për cilën jemi duke punuar. Më falenderoj profesor Arben Gjaton, i cili është koordinatori i përgjithshëm i burimeve njerëzore dhe që po bën një punë shumë të mirë, ka bërë dhe është duke orientuar tashmë krijimin e skuadrave të cilat do të shërbejnë qoftë për spitalin COVID-3, qoftë për spitalin COVID-4. Kemi angazhuar këtu edhe shoqatat e infeksionistëve, shoqatën e pneumologëve, shoqatën e anestezi dhe reanimacionit. Falenderoj profesor Orin për gjithë impenjimin për të koordinuar punën në QSUT, por edhe në gjithë vendin, sepse është shumë e rëndësishëm që jo vetëm stafet brenda strukturave tona universitare, por edhe stafet tona në spitalet rajonale të vijojnë, të trajnohen në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë që të jemi të parapërgatitur. Kemi ende resurse të pa shfrytzuara, që është COVID-3 me rreth 130 shtretër, është COVID-4 me 100 shtretër, ku ka edhe një zonë të terapisë intensive aty, pra kemi fuqizuar kapacitetet spitalore, kemi rritur flotën e aparaturave biomjekësore, do të vijojmë të fuqizojmë akoma më shumë spitalet tona. E dim që një punë e madhe është duke u bërë ndërkohë, qoftë në spitalin efektiv, qoftë në spitalin Shef Qetndroqi, një barë e madhe e mjekëve dhe infermierëve që shërbejnë aty. Ndaj edhe një herë dua t'ju falenderoj ekipin e ri të infermierëve që ka ardhur patjetër me energji të reja për të marrë dhe për të shërbyer, po edhe për të marrë eksperiencën e nevojshme, pasi rruga është e gjatë dhe do duhet që të vijojmë me të njëjtën energji edhe në muajt në vazhdim.